Ku jemi këtu me parashikimin e datës 8, data 8 shkurt 2026. Duket se është pikërisht një ditë mjaft e rëndësishme për nga ndikimi planetar, sepse gjithçka mund të kenë ose ndryshojnë nga një farë mënyre, por data 8 na mëson të heshtim më mirë se sa të ballafaqohemi me të shkuarën ose me problematika që kanë të bëjnë. Një ditë e rëndësishme, nëse kemi të bëjmë me punë ose kemi të bëjmë me ndikime tjera që lidhen me pasuri paluajtshme ose diçka kësaj natyre, duhet të bëjmë pak kujdes, sepse pikërisht data 8 kemi Afërditën nga Ujori që formon një katërkëndësh me Uranin në Dem, duke treguar disa probleme në marrëdhëniet tona personale profesionale.